Abra, te já concorreu o mugnão, tipo, abra, gorbet, bra. Haide, de, haide. Opa, pa, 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 pa. Papa! Hã? Kan vi gehen kaufen Fesseltüren? Na, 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 na. Fol bre bir Shqip, se edhe pse jena orë në Gjermani, dat me fol bre Shqip se na Shqiptar jena bre. Fol Shqip bre bi, bre. Po, hajde shkuj na blejna dyre dhe dritore, te shola Fesselt und Türen. Pasha zote t'i gajme. Se ka orë ku aftuft. Hiç kes nuk e ki, mi ndru, ha? Po, mi ndru. Pasha zote, në vend e ki. Te shola Fesselt. Aaa, në vend e ki t'i gajme. Pasha zote, po. Aha, ku më shkjo? Nürnberg, ha? Nürnberg. Kena më shku ishtë është? Shola, ju ofrën dyër dhe dritore të cilësis të lartë, shërbimet të shpejta dhe cilësore. Na gjeni në Nürnberg të Gjermanisë në në Zvicër. E, apë dhe dyër, apë dhe dritore, apë dhe me t'in gjitë në 54, kur dush, ha? Kompanie, furbe, shola, fester, në të anë tyra. A që shumë gjermanishe, gjermanishe këllë e për në si s'pa të në bëjmë, e për gjermanishe, po, merën si është, apo të Nürnberg, apo të Zvicër, apo ku dush, shola, shola, maj modin ven. Kompania, shola, Nürnberg, Gjermani. Shola, fester, unë tyra. Begajtung, bekau, montaz, kundën djenz, repaqmur.